Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Pi u lëngë panxari për 7 dit dhe u befasua me ato që ndodhi veshkave dhe mëlqis. Stili u një jetesës, dieta por edhe mjedisi jashtëm, përfshinë shumë toksina, radikale të lirat të dëmshme, mikrobe e të tjera. Të gjitha këto futen në organizëm dhe ndërpresin funksionet normale të organeve tona vitale. Lërgimi lëndve helmuese mund të bëhet fare mirë me përdorimin e lëngu të panxarit. Detoksifikimi i gjakë këndihmon e eliminimin e të gjitha lëndve helmuese, pa pas tërtive dhe veprimtarisë funksionale të veshkave dhe të mëlqis. Veshka dhe mëlqia punojnë në, në mënyrë të regull të falvetive të këti lëngu fantastik, i cili mbrun këto organe nga dëmet që shkaktojnë të toksinat. Gjithashtu kjo lëng ndihmon organet dhe ndihmon edhe në largimin e stresit dhe angthit të organizmi. Vetit të mjekësore të hudrës, gjingerit, panjari të kuq dhe limonin ndihmojnë në rigenerimin e qelizave të mëlqiz, veshkave e gjakut, duke ndihmuar në mirë funksionin e tyre. Lëngu i panjarit është i edhe në pastrimin e gjakut. Pastrimi gjakut largun toksina dhe radikalet e lira të cilat kryojnë probleme në trup si që janë alergjit, dhimbjet e kokës, imunitet i ullë dhe probleme dhe tjera shëndecore. Gjaku i shëndet që në lehtësimin e funksioneve dhe trupit, duke transportuar oksigen dhe lëndu shqyese në të gjitha pjesë të trupit. Lëngu mangjik i panxarit i përzir me hudhër do i ofroj shumë benefite për trupin tuaj. Pregatitja e këti lëngu purifikues do ju ndihmoj të pastroni naturalisht gjakun nga toksinat, mëlqin dhe veshka. Për bërësit që duen janë një panxari kuq me satar, dy thelbi hudhër, një mol, dy fedha të holla xhinxheri, dy lugë çaji me lëng limoni. Përgatitja bëhet në këtë mënyrë. I kaloni të gjitha përbërshtit në një blender, në fund shtoni lëngun në e limonit, nëse dëshironi edhe pak ujë dhe e pini me stomakun bosh. E konsumoni këtë lëng deri në 7 herë brenda gjatë gjithë javës, në këtë mënyrë gjaku, veshka dhe mëlçia juaj do të pastruhet rrësisht nga toksinat. Përfitime shëndetësore të përbërësve janë mahnitës. Hudra përmison nivelin e presionit të gjaku dhe lehteson punën e arterjeve. Panxari është pasrues i fuqishëm i gjakut, përmirson qarkullimin e tij. Xhinxheri parandalon mpiksin e gjakut, lëngu i limonit përmban vitaminën C dhe antioksidant, mollë rregulloi në funksionin e gjakut. Duke i përzier të gjithë së bashku duke krijuar një lëng fantastik, do të arrini të përmirësoni ndjeshmërinë e shëndetit tuaj. Nëse panxhari nuk është pjesë e regjimeve tuaja ushqimore, duhet të apërfshini atë me pa tjetër. Panxari përmban fitonutrientët të quaj të rbeta lajnë të cilat kanë efekte antioksiduese, antiflamatore dhe detoksifikuese. Kjo përherime gjithashtu përmban vlera ushqyese të fuqishme që mbrojnë zemrën nga së mundjet, fetusin dhe defekte gja zhvillimit të disa lojet të tumoreve. Për të bindur nga lëngu i panxarit, është lëngu i jetës, atëherë duhet të vërtetoni një gjithë të tjetë duke dëgjuar të vidë dhe në fundë, për të kuptuar rëndësinë e tij. Panxhari ka përbërë që parandalojnë dhe luftojnë në qeliza të dëmshme dhe futin utrien të që japin gjyrën e kuqe panxharit, luftojnë dhe parandalojnë në zhvillimin e qelizave. Ulluntimet kanë treguar se panxhari përdoret për të trajtuar problemet të pankreasit, të gjirit dhe të prostatës. Kombinimi i efekteve antioksiduese dhe antiinflamatore e bën atë një kandidat të mundshëm për të reduktuar rrezikun e tumoreve. Panxhari pastron mëlçinë. Ajo është i pasur me antioksidantë të cilën dihmojnë në trupin të pastruen nga toksinat, dhe të forcojë sistemin i muhe. Panjari trajton kapstoku, është i pasur me fiber të cilët kontribojnë në shëndetin e zorve duke e shtuar ato në dietën të uaj, mineralet të cilat lehtësoj në lovizje në përzor me një ritëm të shëndet që. Panjari mund të zvogëlloj reziku në defekteve të lindjes. Panjari është i pasur me vitaminën C dhe me fiber, së bashku me kalium dhe mangan. Këto minerale esenciale janë jetike për funksionin e nervave, muskujve, veshkave, pankreasit dhe mëlqis. Panxari gjithashtu përmban folate vitaminë B që mund të zbogëloj reziku e defekteve të lindjes. A ju ullë presionin e gjakut. Pirja e lëngu të panxarit mund të ulë nivelin e presionit të gjakut në vetëm disa uë. Një studim ka zbuluar se pirja e një gotë me lëngë panxari ullë presionin e gjakut me një mesatare prej 5 pikë. Kjo mund të ja atribuohet nitrateve natyrore që ndodhen me shumicë të panxhari. Panxhari ka aftësi të luftojë inflamacionet. Shumës Shumë sëmundje fillojnë për shkak të inflamacioneve të organizmit. Betaina është një lëndë ushqyese në panxhar që mbron qelizat, proteinat dhe enzimat nga stresi. Ai gjithashtu lufton inflamacionin dhe mbron organet e brendshme, duke rritur funksionet bazë të trupit. Pas i da dy këtë video, dhe juftoj ja ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Lëngu i panxarje të kuq me hudhur është një kur fantastike për dorë brez pas brezi për të rigenuar organizmin dhe largimin e toksinatë. Stili ju një tesës, dieta dhe me disi ashtën për thithin shumë toksinatë, të cilat këthejë në një nga problemet më të ndajat të shëndetit ton të përgjithshëm. Prandaj panxharia është një nga perimet më të shishme dhe më të shëndetshme të nën tokës. Ai ka vendin e tij në podiumin e ushqimeve më të shëndetshme për organizmin. Ai është i pasur me vitamina dhe kompleksit B, hekur, mangan, bakër, magnez dhe galio. Por a e dini se çfar ndodh me organizmin tuaj nëse hani panxhar çdo ditë? Panxhari të përmirëson tensionin e gjakut. Ai është i pasur me nitrate dhe konvertohet në një përbërës të nevojshëm në enën e gjakut. Palipti përbërsi, enët e gjakut këthejë në një rrugë pa pengesa për oksigen që në nënkupton një qarkudhimë të mirë të gjakut dhe tension të ullët. Studimet kanë zbuluar se njerëzit që pinë një gotë me lem pangjari pësoj në ulljet të tensionit sistolik të gjakut me 5 pik. Reziku i sëmundjeve të zemrës dhe të ullet një shënë. ka potencialet të forta për të ullur tensionin e gjakut. Ajo është i pasur me betahin dhe folat që së bashku mrojnë e në të gjakut nga dëmtimet të ndryshme që mund të ndollin gjdo di. Në këtë mënyrë reziku i shfaqeve të sëmundjeve të zemrës pa kësohet në gjeshë. Gjadoria mendore dhe fizike do tjetë me madhe me përdorimin e panxarit. Shumë atletë dhe sportistë nuk i ndahen panxarit, sepse falë ti ka në një performanse më të mirë aktive sportive. Studimet kanë konfirmuar se përbërsit që ndodhen të lëngu i panxarit nëse konsumoni regullisht mund të pedalojnë edhe rritje në fuqive tuaja me të pak të 15%. Truri du të kjetë funksione më të mira njëse. Substancat mirë bërste të panxari e zjerojnë e në të gjaku dhe përmirsojnë sasinë që arrinë në tru. Kjo është shumë e rëndësishme me kalimin e kohës. Mos e zitoni të konsumoni më shumë panxarë nëse dëshironi të përmirsoni shëndetin e trurit. Një në vetëm 2 dit dhe qarkullimi i gjakur në pjesën balore të trurit, do tjetë përgjegjës për përqëndrimin, organizmin, vëmëndjen dhe përmirësimin e ndjenjave. Mëlqia juaj do të qlerohet nga toksinat. Mëlqia ka punë të rënda, a ju duhet të pastroj gjakun dhe të te doksifikoj e trupin. Ju duhet të zbës një këtë barë të rëndë duke ngrë në panxarë gjithë dhe. Aminoacitet e panxarit parandalojnë akumulimin e ndyres në mëlqit Studimet thonë se substancat e pranishme përmirësojnë funksionin e mëlqis dhe do të ullin në mënyrë të ndjeshme edhe kolesterolin e keq. Panxari përmba një sasit të madhe të vitaminave dhe mineraleve, të dobishme për shëndetin e njeri Me Dhe të vlerave ushqyese dhe natyrore të ndryshme, nuk ka asë një mënyrë përse të mos e përdojnë i panxarin në djetat tuaja. Specialistët e shëndetit rekomandojnë në që të konsumohet lëngu i panxarit për të përmjërstuar tensionin e gjaku dhe shëndetin kardiovaskular edhe për të zbuluar disa përfitimet të tjera që vinë nga kjo perime e nën tokës. Presjoni larti gjakut mund të menagjojt ose të kontrolohet duke ngrënë më mirë dhe duke pire një got me lëngë panxari për shdo ditë. Duke marë medikamentet e hipertensionin nga nga tjetër, nuk kemi garanci se do të përmjërstojmë në ndë njërë shë Marja një pilule për të kontroluar tensionin e gjakut, më lijo vetëm që do të shkaktoj efekta nësore, por do të shfaq edhe probleme më votë. Një ipertension afat gjatë në vetë vete mund të shkaktoj komplikime. Kur kontrolojni presionin e lartë të gjakut me barna, në afat të gjatë mund të dëmtoni që të sishë trupin tuaj për para se të shfaqin së mundje seriose. Toksinat mund të shkaktoj në stres oksidativ dhe inflamacion. Presioni lartë i gjakut e detyron zemrën tuaj të uaj, pompoj më shumë për të rritur rjedhe në gjakut në prarterje tuaja. Me kalimin e kohës, presioni vazhduashim i lartë përmes këtyre këtyra arterjeve mund të dëmtojë edhe pjesë të tjera të trupit dhe shk të shkaktojë komplikacionet. Pas i da këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.